Pikërisht promocionin, promovimin e fushatës e rekrutimin në Forcat Armatosa të Republikës Shqipërisë, kështu që prezenca juaj këtu është një mundësi e shtuar për ta përhapur lajmin edhe thirrjen për rekrutim në forcat tona. Unë jam këtu me shefin e shtabit të përgjithshëm, me general major Begaj, kryetarin e bashkisë, gjithë deputetët e qarkut Elbasanit janë prezent për të treguar se sa e rëndësishme është kjo fushat. Bëhet fjalë për rekrut në forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë antare e NATO-s, pra për ushtar të NATO-s. Ne sot i shikojmë në sy të gjithë të rinjtë dhe të rejat, të cilëve ju drejtojmë ftesën për të bërë pjesë e forcave të armatosura, sepse kemi arritur të japim një trajtim dinjitos, duke filluar nga paga. Siç e dini, besoj e keni përcjell, ne kemi një rritje prej 30% të shesht, pra rritje të shesht, do të thotë nga ushtari bazë deri te generali, një rritje 30% të pagës, që do të thotë me terma të thjesht, sot ai që rekrutohet në ushtri merr një pagë më shumë se 50.000 lekë të reja, pra 500.000 lekë të vjetra, 520.000 lekë të vjetra, që në momentin e parë. Dhe pastaj nuk është vetëm kjo, së pari ti jesh kontributor në forcat armatosura, do të thotë që të bësh pjesë në atë fasho të qytetarëve shqiptarë, të cilët janë sot për sot më të kuotuarit në opinionin publik. Sipas të gjitha sondazheve pyetësorëve, më forca ku besohet më tepër, institucioni ku qytetarët besojnë më tepër janë forcat e armatosura. Me të vërtetë ne kemi një prezantim dinjitos edhe në hapësirën e madhe të NATO-s, kemi marrë pjesë prej 20 vitesh tashmë në misione në gjithë vendin, mbi 4000 ushtarak të forcave të armatosura kanë qenë nga Afganistani, Iraku, Kosova, Bosnia, në Afrikë gjithashtu, Letoni, ku çdo vit çojmë rreth 40 ushtarak. Pra, ne jemi sot një forcë dinjitoze, me trajtim dinjitos, me një infrastruktur gjithnjë dhe më tepër në përmirësim, dhe me mundësi të jashtëzakonshme për të rinjtë që bëjnë hapin e parë dhe futen, antarsohen pra në forcat tona të armatosura për kualifikime, trajnime të mëtejshme, për gradime pa tjetër, kush e ka një shkollë të mesme apo një shkollë të lartë të Akademia Forcave të Armatosura apo në sistemin ton publik, në sistemin shtetror të arsimit të lartë, ka mundësi që të putet në sistemin e gradimit. Trajtim dinjitos, kredibilitet, mundësi për të kontribuar jo vetëm për mbrojtjen e integritetit në vend, por edhe për mbrojtjen kolektive, siç e quan NATO, pra në përbot në marrin pjesë në misione. Kjo është një ndjenjë të cilën jo çdo i ri dhe e re mund ta ketë. Të shërbesh në forcat armatosura është me të vërtet krenari, dhe ne sot përmes këtij eventi që po fillojmë në Elbasan dhe do të shkojmë në gjithë Shqipërinë, duam ta sjellim më pranë publikut pikërisht atë se çka janë forcat armatosura, mundësitë që ofrojnë, edhe mbi të gjitha krenarinë edhe nderin që të shërbesh në to, të merë kur shërben në to. Në së di, Ministria Mbrojtjes ka nisur digitalizimin, asaj një projekt, nuk e di nëse mund të them kështu, sa sigurta do të jetë këtë digitalizim në momentin që të dhënat e shqiptarve dalin çdo ditë në dritë, si kundër ka qenë ajo e pagave, por edhe shumë të dhënat të tjera. Pra sa i sigurt mund të jetë? Besoj keni fjalën për mbrojtjen kibernetike, si shquat. Mbrojtja kibernetike sot është një sfidë për gjitha vendet. Madje në NATO, le themi në fjalorin e NATO-s, konsiderohet një nga 5 domenet e mbrojtjes, përveç asaj detare, ajrore, toksore, hapsinore, është edhe ajo kibernetike. Kështu që këtu është pra lidhja e Ministrisë së Mbrojtjes me këtë zhvillim shumë sensitiv, ashtu si shtatë dhe ju. Naturisht ne jemi përgjegjës për të zhvilluar sigurinë kibernetike të sistemeve ushtarake. Kemi një projekt shumë të madh me, nuk kapsa mos e them, me partnerët tanë Amerikan, mbi 20 milion euro, po ngremë njësinë ushtarake të mbrojtjes kibernetike, gjë që do të jetë një garanci shumë e madhe, garantuar kjo edhe nga, si do të pothuaj, nga ekspertiza amerikane, por edhe qendrat e ekselencës NATO-s. Pra, ne në forcat armatosura i kemi potencialet, kapacitetet për të siguruar mbrojtjen e sistemeve tona ushtarake. Kjo sfidë, siç e thatë ju, hyn te çdo familje, te çdo qytetar, që nga ai fëmia që është një pjesë të madhe të kohës në internet, për fat mirë apo për fat të keq,
edhe deri tek institucionet e tjera private dhe shtetërore, të cilat duke qenë se sot janë gjithnjë edhe më tepër online, janë edhe më të ekspozuara nga këto lloj rrezikesh dhe kërcënimesh. Do të ecim dorë pas dore, ne do të ofrojmë të gjithë kapacitetet tona dhe do të përfshihemi në rritjen e sigurisë kibernetike në vend. Unë kam lançuar edhe më parë para se të ndodhnin ngjarjet e fundit, të cilat ende nuk janë të hetuara, nëse janë çështje hakerimesh apo janë çështje të rjedhjes të informacionit nga në punës apo punonjës të papërgjeshëm që kanë patur një akses dhe kanë shpërdoruar atë akses, nuk më takon mua të them. Naturisht çështja është në etim, por në çdo rast na duhet të investojmë më shumë, më mirë, jo vetëm ne, por gjithë vendet për të rritur sigurinë kibernetike. Mbrojtja kibernetike e një vendi, sado i zhvilluar të jetë vendi, nuk mund të realizohet dot brenda kufive, sepse nuk ka kufi, ndaj edhe ne jemi pjesë e një kërcënimi të madh botëror, padyshim. Edhe në vendin ton ka vazhdimisht sulme jo vetëm nga hakera vendas, por kryesisht edhe nga hakera nga vende ndryshme të botës. Zoti Ministër, po sa i takon shpronësimeve që po bëhen në bazën e Kuqovës? Banorët janë ngritur në protest. Si do të veprohet? Keni menduar një zgjidhje? Po patjetër, zgjidhja është ligjore. Ne nuk e kemi as mundësinë, as të drejtën, dhe as intencionin që të bëjmë një zgjidhje ekstra ligjore aty. Investimi i bazës aerore taktike të NATO-s në Kuqovë është një investim historik, do të thoja unë, një prezencë e NATO-s në vendin tonë do të thotë siguri për vendin, siguri për rajonin, një projekt shumë i madh edhe si buxhet, që do të thotë do të sjell edhe ekonomi për zonën, padyshim, janë 10 miliona euro që do të investohen aty duke filluar nga javët e para të vitit që sapo që po troket. Pra ekonomi për zonën dhe natyrisht një shpërblim të drejtë për gjithë ata që u preket nga ky projekt prona. Do të ketë shpërblim, e kemi thënë edhe në komunikim publik, edhe në parlament, e kam thënë në fjalën time, të gjitha pronat që preken nga ky projekt do të shpronësohen me vlerën e tregut, me vlerën e hartës që ka të miratuar me vendim Këshillit të Ministrave. Pra, as më shumë, as më pak. Duhet që të qetësohet të gjithë qytetarët. Forcat armatosur të rekrutojnë. Cilat fashat shoqërisë? Djem, vajza, për çfarë arsye? Djem, vajza, ushtarak dhe detar, të cilët në varësi të shkollimit të tyre dhe të dëshirës që kanë për të ecur në karrierë, nuk bëhet fjalë thjesht edhe vetëm për të filluar dhe shërbyer deri në fund të karrierës ose të jetës tyre profesionale si ushtar bazë, por kanë mundësinë të ngrihen ushtari i parë, ushtari i dytë, ushtari i tretë, ushtari i katërt dhe pastaj në rast se kanë një shkollë të mesme është linja tjetër e karrierës apo nëse kanë shkollë të lartë dhe duan të marrin të përfitojnë nga kurset e oficerit dhe kurset shumëta brenda vendit, jashtë vendit, Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në vende të tjera aleate të NATO-s, kanë mundësinë që të arrin, pse jo, edhe deri në gradat më të larta të vendit. Janë sot për sot, do të thoja, sistemi i cili ka shpërblimin më dinjitos edhe në terma page, por edhe në terma moral. Zoti Ministër, ju e nisni sot në Elbasan, pak, por ka interes nga të rinj? Nuk dua të jem më shumë entuziast se sa duhet, sepse është fillimi edhe nuk ka akoma të dhëna se sa është interesi, mbase edhe ky pompoziteti i juaj i mediave akoma nuk na ka dhënë mundësinë që të fillojmë praktikisht intervistat, takimet, por kemi ngritur këtu një kiosk të vogël me informacione, jo vetëm me fletushka, po edhe me staf, me ushtarakët tanë, të cilët janë shumë të aftë dhe të gatshëm të përgjigjen gjitha pyetjeve të rinjve tanë. Besoj që interesi do të jetë i mirë krahasuar edhe me historikun e viteve të kaluar, por edhe me zhvillimet që unë sapo përmenda nga viti 2022 e në vazhdim.